Miq të nderuar, jeni përsëri me diçka po zihet. Jeni përsëri me kuzhinën tonë dhe do të jeni sot me disa mysafir tjerë. I kemi dy kuzhinier nga Hotel Siriusi, një kuzhiniere dhe një kuzhinier. Kemi dy artista të ri që po ngriten shumë shpejt në shkallët e estradës shqipe. Dhe të dytë me plot vetbesim, edhe kanë të drejtë që kanë plot vetbesim sepse të dytë këndojnë fantazi. Dhe kemi një mik tonin i cili do t'i vlerësoj këta dy artistë se çfarë do t'jenë sot në kuzhinë. Nga ana ime e djathtë, Nita Latifi, e cila tha, lidhje s'kom me marru me Omir veç. Unë e kalzoj drejtë. Po, i shodha ta diqyshta, mysafiri atje në qoshe, tha këqyrë qështë. Jo, unë nuk i hupi shprezat, mujo dhe këtu më mësu, atën. Muj me bo diqka shumë të mirë. Normal, kjo... Si djetë? Kjo mënyrë e këti sezonit është se cilin artist me mësu bile spaku një reqenë. Sigur të ma mirë se i rekalu me jam, shtu që... Soar po vidi qka po mësaj. Ndërsa këtu e kena Valentonin nga Hoteli Sirius, edhe ti kimi mësu Nitën. Po, pa tjetër. Ta them edhe këtë që të më ndëgjoj edhe ajo ana tjetër që Valentonin Nitën, apo Afërdita, Albi Gjepën... Nashta unë e mësaj këta. Apo a? Si dijet kur? Kjo është kuzhinjere shumë e mirë. Lutem. Edhe Afërdita, Albi Gjepën do t'a mësojnë për vetëm një minut. Një minut kanë kohë që t'u amësojnë recetat, ndërkohë gjatë procesit të përgatitjes, keni të drejtë me ja edhe një dy herë me indimuve mirë, po vetëm në kohën kur këta kërkojnë. Masë jo pijë Gjakove e di që i bënë gjizë me speca. Zdi gjizë me speca me buste. Lichenik? Top me pat ligjona? Po. A ka Gjakovar që zdinë me buto me pat ligjona? A, e fështirë shumë. Komishi, komishi që atë jena. Na e bujmë pamesh në të rrëtë. Pamesh. Mirë po, që krejtë këtë farë mastraf që tu që ka bohët, duhet me vlerësu dikush dhe sot e kemi zgjedhë një mik tonin që është shumë fit. Përshkak se ushtron shumë, ushqet shumë shëndetshëm dhe me cilin edhe e kemi pregaditur një recetë dhe një këshill tjetër lidhur me një përbërës për të cilin do të mësojnë më shumë më vonë. Në studio, Adonis Morina, Adonis, mirë se kjo është zemër. Një me je fit, kështu qëre. Edhe, do të plasim pak edhe për bodybuildingun, edhe për gymin, edhe për... Stërvitjet. Stërvitjet, kështu. Qështu, unë e sport në mbadojnë. Një me, gjysa o tullë, për s'ka lidhje. Shumë mirë, jena shëndetshëm, jena hajmë shëndetshëm. Kë, sot, tha, i shala tha ka pesh, edhe i shala tha... Nuk ka senet të bylmetit edhe nuk ka mishna, po ta se unë jam vegan, që do të thot, nuk e hanë mishin, nuk hanë kësi farë pëdini mu, djath, kajmak, jogurt s'pen. Shushme djathë jogurt, kajmak, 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 kajmak. Pse morinon, pse morinon po hekeq. Qa me bo, Gjeri, që është të vendosa... Me marrë një rukëtim të ri, njëtë edhe me provu paka shumë se si pëndina në organizëm. Po menoj që ka ndryshime shumë për të mirë edhe po du me vazhdu me po. Po menoj opcioni për me këthy rukëtimin në bylmete, në mishë, në gjithë mund do të egzistoj. Po kjo është një sfide ri që paka shumë është edhe... Qësa vjetë? Vegan krejtë të talisht është shumë frikë, do me thonë ka në ndoshta një 2 mujë. Që veç ja kom njësë me praktiku ashtë të gjithë ditë. Mishën e kom lënë tash 1 vjetë e gjysë, 2 krejtë, s'kom kur farë mund gjesë të mirë. Që shi kompenzon proteinat, albuminat? Po, prej mishit, faktikisht nuk ka proteina është një term, nështë ta ma shumë kësha thonë evropian që njerëzit menojnë që veç prej mishit merë proteina. B12 që është esencialja që du të me marrë nga mishit, bukën e ha, po du të me qenë drithni, du të me qenë, ose alkalin. Po, alkalin, do me thonë e merë proteinën edhe prej bukës, edhe prej këpurdhave, edhe prej sojës, edhe prej arrave, prej farave të ndryshme, qia, si, zë tjera, tjera. Për që ata e fit. A dini qka?
Edhe unë e kisha pas qef shumë me konë që shto fetve, qa ma kona pitem. Edhe, kur t'ja qes, ka i maku në aty e dikë shtu. Për mi me kost. Fuf. Edhe ma kona mi ishin breve, s'kom qa me bo. Do me thanë, sot në gjykim të dy recetave kemi Adonisin, ullu zemër, lirisht. E kemi Adonisin edhe na faka që Adonisi e han peshkun, për shkak se tavolina këtu te Albi ka me pregadit salmonin. Qyshtë ati? Shama gjetët salmonin. Alajem të e këqyrë, sa du mi bu. Po kjo salmoni e renikit pa të thonë një par kolegi joti. Adonisi më tha e ho dhe pa pjekës të që vështë jaqesim. Vështë jaqesim, e s'ka nevoj. A bon që tash, atje kemi levrek, file levreku, këtu kemi salmon. A bon që tash une, me ja u dhonë, ka një minut, që këta tja spjegojnë recetat kandidatve të tyre, edhe mos haroni Nita dhe Albi, ai që e pregadit recetën më mirë, zgjedhë dhuratën për kuzhinjerin e vetë, ose për kuzhinjerin tënde, sot e kja për ditën këtu, do me thonë, ti dështon, s'ka dhuratë për a për ditën. Ato mua, koja e për tënë. Hec s'ka, së për ty mëre, që? Hajtë lëna vitëm të mësuj, qëtë, hajtë. Qëmë më farë mi ziviri, a ka për mu, thaja, japë, tha, unë i temen. Ma, në do, ndoshtë ta me bu zemën e bardhë. Zemrën e bardhë, hajme. Jo mërë, bëne zemrën e bardhë, ti që tu. Po, që mi bu zemrën e bardhë, salmonin këmi bu këtu. Kur te bën salmonin mirë, e bën zemrën e bardhë, a që ashtu? Për ndryshë, a për ditën që shtrasin, a për ditë sirios? Tomi. Tomi, unë jam Gjeri, po, unë jam Gjeri, kjo është Tomi, kjo është Tomi, unë jam Gjeri. I që e tu të po, e që i bot shok me Gjeri. I ka në dukon peshki malë që kjo është. Po normal, normal që i ka qenë, ajo është pile salmonit. Edhe, në këto momente, një minut andej, një minut këndej. Shova, kërë, së pak da i ndiri, e mërë salmonin, e që e thërë një minut, dhe ma unë e lenin në rronë, ta një rëtullon e unë një minut të ekran në rronë, i qëtë kryp edhe biber, edhe e mërë ishtin e qëtë këto, edhe ishtin në furë 7 minuta. Okej. Edhe kjo kërë, tani, tani, që për kima të ati, e mërë tani spanacin, në qëtë furteje, e qëtë, dhe qëtë pak kryp edhe pak vaj u lirë. Për recetën e file levreku në nevojitën këto perimet, gjitha këto perime kemi prejnë kocka vogla, njejtë mundësisht në qenë, edhe i furgonë, pas në ikëtë. Filene levrekut hedhë këto në do vaj u lirë, edhe e kryposë veç me kryp edhe me piper të zi. Kur gjë tjetër, masanej orizin, që pak uj, pak gjallë, kryp piper dhe ato, edhe ka qështë. Një minut... Kjo t'i vjes ka me pregatit, po më tregoj edhe ma herë. Sa uj, sa gjallë, pse ta bush me uj. Jo, i tregoj edhe ma herë dhe pak. Një lukë gjallë pja qatë edhe uj. Qështë ju tregoj edhe që me qenë orizi i lëngëshëm. Mas ne i ratatun, ose perimet, i qatë këto, që ju tregoj edhe levreku në mikëta. U bo edhe këndej përfundoj që këtë telefon i kujna është? Zanzi Jazz Bar, praktikisht që të dy këktarët janë edhe mund t'i përcilni të Zanzi Jazz Bar se këndojnë. Edhe lokale këtu. Ava, cili lokale kiti aty? O, të aneksi! Ja u ha loqëkën të dy praktikisht menagjerave se kanë lokale shumë të mira të cilat frekuentohen prej të rinjve, Nita në njërin dhe Albi në tjetrin. Në këto qaste të ashtu e kuptuat, ju dy ndronit pozicionet. Hajde a për ditë këndej, hajde Valenton këndej. Pse erë dhe vlo? Pse erë dhe vlo, kusht të thiri? Merë një për parset, urdhro Anita dhe a për dita, merë e Albi për parsen. Ja, për shenë, që? Kuqëmër, kuqëmër, që mërë kuqëzit? Vetëm ka orë këtu. Po dhe, që? Kuqëzit, gjakuva mërë? Që, dhe i vdekje. Që ashtu, ju, një me, a e shpallot Republikën, a jo, a pashaportat? Dë vitën e kena shpallot. Po, e pashaportat ne? A ki pashaportin ma në Gjakov? Që sos jë ardhë? Unë jam nuse Gjakovës, me? Jë nuse, po pashaport s'ki, përsa agron është Gjakovar, apo? Qysh? Agron është Gjakovar, apo? Mos i kuj mërë baca agron, se djali ri është taj. A,
Jo, ne tri boci tu, dikur do të bëhet boci. Edhe unë... Ja, ajo është agroni, a gja agron, mërë? Si ku mërë, Prishtina plisat, për, se në investoj. Edhe, këta të dy ndruan vendet, mirë po. Këta, deri sa të pregatiten, ne shkojmë me një recetë fantastike të cekës. Pudin mbretëror, një specialitet anglez shumë i mirë, shumë freskus, sepse ka 400 gram pem të butat të ndryshme. Këto fillimisht duhet të zjen, ashtu si gjem, jo i trash si reqel, këto janë pridu. 2-3 lukë shëqar, si pas dëshirë sa dëshiron e tjetë, kështu gjemi ambëllë, në qenë se marenga do tjetë shumë e ambëllë, unë ja qesë vetëm 2 lukë shëqar. Një që tjetë pak ashtu e thartë. Këtu janë 5 riska buke, mirë është bukë bajatë, ja largoni korën dhe kjo bukë duhet të bluhet në blender. Sa ma e imët që të bluhet, aq ma mirë. Njësoj veprohet edhe me pjesët e tjera të bukës. Buka vendoset me njëherë në tepsi të lyër me yndyrë. Aty edhe ku dhe të piqet. Pudingu. Kjo rafshohet mirë në tëpsi, kjo mas e troshave, pëmët me shëqer povlojnë, ullë temperatura në mënyrë që dalë e nga dalë të zijej gjemi. Këtu e në 600 ml qumsht, me 50 gram shëqer, 40 gram gjalpë dhe lëvore e një limonit. Limonin zakonisht e laj me sot, buke. Qumshti nuk duhet të vloj, mirë po duhet të nxehet deri taman në pikën e vlimit gati e pastaj largohet nga zjarri. Deri sa qumshti të nxehet me tel kuzhine, përzihen mirë 6 derdhat e ves. Hidhet një shëqer vanilje, shëqeri dhe gjalpi u shkrim, dhe qumshti u nxehet, por nuk duhet vloj, edhe njëherë për atë kësaj. Dhe tani, hidhet qumshti, valë, në macën e vezve, duke e përzi vazhdimisht. Përzihet mirë, dhe kjo tani, hidhet si për trohave të bukës. Tepsia me qumsht edhe vez vendoset në tepsi shporetit dhe futet në fur të nxehtë me temperatur 180 grad që të piqet për afro 25-30 minuta dhe atë në shkallën e ultë. Mirë po, në tepsi hidhet ujë varë. Pudingu u poqë dhe tani duhet të largohet nga uji dhe të ftohet. Edhe gjemi është i gatshëm, edhe gjemi duhet të ftohet.
Unë tani do të rrah mirë e mirë e mirë marengën në mënyrë që derisa ato të ftohen, edhe kjo është e gatshme. Këtu janë 6 bardhat e vezë, fillimisht rrahen mirë e mirë e mirë, kurse këtu janë 350 gram sheqer. Sheqeri me një deci ujë vlohen derisa sheqeri plotësisht të shkrihet dhe të bëhet tamam ashtu të fitohet një sherbet shumë i trash. Dhe pastaj curin ja hedh bardhët të vezë. Që të bardhët të bëhen tamam shkume, shëndrushme, hidhët një majë thike krip. Shkuma u tund mirë e mirë dhe tani curil hidhët dalë e nga dalë derë dhe duke tund në këtë masë këtu të bardhave të vezë. Tani lyhet kjo si përfaqe në gjemë. Tani vendoset si për shkuma. Dhe tani këto taman kështu ngriten si maja bore, futet në furë të nxehtë në temperaturë 200 gradë për 5-6-7 minuta. Deri sa në si përfaqe taman të krijohet ashtu një shtresë e hollë, një kore e hollë, mirë bë dhe këto të marrin pak në gjyrë. Për 5 minuta këto morën gjyrë dhe u formua ashtu taman një si shtrese hol krokatët. Dhe ky specialitet është i gatshëm, mund të konsumohet i nxehtë ose i ftoftë. Mirë po shumë, shumë i mirë. Qose ju e përgatitni, juve ju përgatitni. A steel town girl on a Saturday night, looking for a fight of a life. In a real town world, no one sees her at all. They all say she's crazy. Looking rhythm to the beat of my heart, changing moment into light. She is dancing into a danger zone, but the dancer becomes a dance. You like a knife if the give becomes a fight. On a fire between what and what will it be? She's a maniac, maniac on the floor, and she's dancing like she's never danced before. She's a maniac, maniac. She's dancing like she's never danced before. And the eyes but a run of sanity is a place most never seen. It's a whole one place of mystery. Touch it but can't hold back. You will go your life for the moment in time. It could come and pass you by. It's a for sure world when it gets away. Well, the hunger stays the night. It's a cold kinetic heat, struggling, stretching for defeat. Never stopping with the hand against the wind. She's a maniac, maniac on the floor,
like she's never danced before. She's a maniac, maniac on the floor. And she's dancing like she's never danced before. E dëgjuam Nitën dhe koha për të filluar është tani. Lirish mund të filloni të përgatisni, mos shpejtoni, për shkak se recetat i keni shumë të shpejta, shumë të leta, dhe nuk është koha në pyetje, është vetëm mënyra e përgatitjes dhe në fund shija, të cilën do t'a vlerësoj Adonis Morina. E, kur jemi te Adonisi, Adonisi këto ditë hapi edhe fitness klubin e tij, praktikisht një hapje e një lokali shumë të madh dhe shumë modern, e që unë mos më fol më shumë, ta ndjekim storjen të cilën e ka xhiruar dhe montuar Arjan Havolli. Ndonjëherë, çka ju mungon ushqimeve tona? Mungon elementi magjishëm që ju jep shije gjërave. Mungon kujdesi veçantë nga njerëzit tonë për tryezat tona. Dhe më rëndësishmi është kur shef fytyrat e lumtura të familjes, kur e shijojnë ushqimin e përgatitur ndryshe. Vaj, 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 gishtat ne ka i marë, çdo ushqim e flojë. Shion për me rak, vaj, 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 gishtat me ka i marë, kur gatuj me flojnë, nuk te pron as pak. Flojnë, shion më mirë. Just a midday sun, work hard. Stay cool. RC Cola. Din dritare pse jetu i mendu, ty ka marrë një këngë me ta këndu. Din dritare thuaj që më do, derën hape shpirtin të ndëgjo. Nuk shkoj pa ti pa moj ata sy, rok të arta buzën si qeshi. Herndir, herndiktare po të pres, lumë turistik këndojmë derin më njës. Ciao Berto. Supës nga tomatet, një notë për krye, këtu është Vegeta Maestro Borsi Jok. Me pak imaginat, deri tek kënaqësia e madhe. Për të shtuar prusketave një notë për krye, këtu është Vegeta Maestro Huder. Me pak imaginat, deri tek kënaqësia e madhe.
të shtuar patateve të pjekura. Një notë për kryer. Këtu është Vegeta Maestro Curry. Me pak imaginat, deri të kënaqësia e madhe. Për të shtuar gjellës me perime, një notë për kryer. Këtu është Vegeta Maestro Speci Kuqi Ambal. Me pak imaginat, deri të kënaqësia e madhe. Qështë është ajo koni, konga agonës? Kur gjë më zëmë thuj, hajde ti vetë shujt, na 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 na. Do me thonë, nuk i ndihmon. Gonja, do këtë është vetë me që u knaqë, të u knaqë. Po, edhe ti ki mu knaqë, ti u knaqë këtu? U, bon, unë adonisi, ja? Po, pak po, normal, po normal, të që ave nëmë të ti. Vetë me ungër, vetë me ashtu. Nona jote, qështë ka bo? Ka bo me ungër, kini ungër krejtë. A që ashtu? Ajo është nënë. E, ti? Unë që jam nënë. Kur nënë s'ka bo bo? Ki mu bo bob? A, bob. Ishala. Hajde, shkojmë kënej. Nita. Qështë pas shkanë Nita? Te ishtash, bë e gjimira. Po me me zirin, nuk mund me najtë bashkë. Po me me zirin, nuk mund me najtë bashkë. Kalëzëm, apo t'ko psiklet, kur përshë që po ka dole, o ka i prej. Tu t'mi prejnë cumë pa t'voglja. A, po ka dole? Po jo jo, në tash më su gotë një vesh një qysh. Diri mua kam ka psikletë. Qëre, ta thanë që pa të soma të voglë. Qëre, dhe që ta e ki, po, që ashtë. Falem dirit. Qëra, po me një tjetër. Qa, përshë që ja njësa me avansu. Qa ashtë. Një sofa mas një. Përshëndetje. Si jeni? Mirë se keni ardhur në kuzhinën tonë. Faleminderit, si quhet? Po bëjmë përgatitjen e salmonit. Si quhet kuzhina juaj? Kuzhin. Gjakova. Gjakova. Me salmon të rënikit. Po pra. Mirë, diri sa që ajo të merë pak një farë energji, një farë në gjyre, na e largojmë pak qështu, dhe ty të qojmë atje ku je maj mirë. Hajtë. Faleminderit që e pranuk me në fund që jam maj mirë. Nga një herë ta pëj me hile, shedrën me t'ka të smu. Se e di që edhe kokën ti e lën për mu. Majta s'djata s'halakatëm, kur du me të ndu. Si për dreqë më shkon më keq, dhe më shumë të du. Të du, të du, të du. Ti më su barë gjelos për mu. Se këj maras ka me qka du. Se mërë mos vuj, vuj, na ti dit për mu. Se ti për jetë ma ke fitu, ajde! Nga një herë ta pëj me dije e me los nga pak me ti pasi i kilotën syvere dhe qarë. Vishëm bukur që të më shojim qitë qytetit mu. Por unë dritan i kam ma veç ka sy dhe tu. Ga sy, ga sy e tu. Ti më supan gjelos për mu. Se ki maras ka me qka du. Se mërë mos vuj në të dit për mu. Se ti për jetë ma kjepi tu, hajde! Ti ma supa qelës për mu. Se kri marat ka me qka du. Se mërë mos vuj, na ti dit për mu. Se ti për jet ma ke fitu. Se ti për jet ma ke fitu.
këtë po doke si peshk shtu me sy, as kry, as kur gjozga. Kur gjozga. E, në këto qaste, do të shkëputeshim pak nga kjo kuzhinë dhe do të shkonim në një kuzhinë tjetër. Do të shkojmë në kuzhinën e Adonis Morinës, për shkak se do të flasim për një përbërës shumë, shumë të shëndetshëm, për kokosin. A i mirë, une erdha, ama me të qafë një herë. Erdha me t'i dhonë që qito. Hajde braj. Qito është maje qita. Ska mu i me pol edhe me... Qito është një përparse e di qka pozive. O, sa bukur. A pëse? Po, kena më rarë në shpetë dhe ti. Rusti që tu, fali e vetoni, ku e vetoni. Falni. Reani u konë edhe ty me ta për nuk e cilë. Sot në është api u shtrej me so, a? A bën? Po ju gatu i mirë kështu. Na do të marim Adonisin për një 10 minuta edhe u akthejmë. A ka problem? Ok, a po shkojmë? Po shkojmë, hajde. Mishë të nderuar, ju e patë, shkova Adonisin e mora në vendin e ti të punës edhe i thash duesh me ardhë, për shkak se na ka premtu që do të përgatis diçka shumë të letë, shumë të shpejt me vaj kokosi, për shkak se edhe kokosi është njeri prej frutave që duhet të përdoret regullisht edhe sidomos për njerëzit që kanë smundje autoimune, për shembol ata që kanë Hashimoto është shumë mirë, ata që kanë celiac disease është shumë e mirë, diabetikët, e të gjithë, edhe e morëm Adonisin e prumë të shpia vetë. Edhe, tash, Adonis, qa do të përgatisim? Tash, Gjeri, shumë thjesht edhe shpejt e ku marë the spelled bread, cëllat mundë mi bo tost, nuk është e domosdoshme mi bo tost, po na pishtina tost se one kam qefat kërc, ma shumë, po një bojna veç tost shpejt qitu, mi adhon një nëzëcit letë, kemë vajnë e kokosit të në momentin që bohët buka, krej që a dojna me bo, është me marë vajnë e kokosit edhe me lysh, ta është dhe pak të demonstroj, po diri sa të pepresim tostin, kjo është një mënyre letë nështë me konsumu vajnë e kokosit. Nëse dikosh është i mësum me shije të vajtë kokosit, puna ma e thjesht është në të esëll si të qosh, dhe që kapë një lukë të mesme edhe hanë të esëll. Edhe prit një ose mund është me përcjell me një gotë ujë, nëse mund është me bo. Nëse dani mjau imponua dhe fmive, edhe një mënyre letë cilës na jakina botarës me të utën, shembol, na mërë gjysë ljuge vaj kokosi, edhe gjysë ljuge mjallë, pak ashëm shefët edhe ja përcjell me një. Nuk e vrejnë, Mamed mundet mjallë pak si shije i ndyrës e ronë, po mas disa here normal shija është diqka që ndryshën, shqis që ndryshën, mas 20 dite e kërkon vetë. Vitaminat që i ka kokosit? Janë K edhe E që dominojnë në vitaminat e vajt e kokosit, por vaj kokosit përmban vitamina dhe minerale që alo është në studime si, për të me thonë, unë e kom hasë në studime që ka komponente edhe të gjinit të nanës. Me thonë, mund me arrit me pasë edhe qatë komponente prej të mirave që ka vaj kokosit. Për ndryshe e dim që vitamina E dhe vitamina K janë anti-inflamatorë dhe janë shumë të mirë. Antibakterial. Antibakterial, janë antioksidant shumë të fuqishëm. Edhe sidomos vitamina E është shumë e mirë për shkak edhe të lëkurës edhe vaj kokosit të themi kështu. Në rrasë e konsumohet edhe nga brenda edhe nga jashtë, pronë plakje. Edhe bile, një send shumë të lezjeqëm që i moravesh për gratë në menopauzë, parambalon ato pikat ngjyrë kafe që paraqiten tonë
lëkurë. Shumë e vërtet. Okej, okay, onë zhe e buka, krejt që ka dojna me bo, është orim vajnë e kosit. E lyna. E lyna shpejt. Edhe është i shishëm. Edhe është shumë i shishëm, edhe i shëndetshëm. Edhe i shëndetshëm. Qa ta që pëdojnë anë. Qa ashtu. Me thonë me dy tosta, vetëm i konsumum dy lugë. Pa ka shumë mesatarit e vajtë kokosit. Preferohet deri në 3 lugë nditje. Është ushqim shumë i mirë edhe për tru. Edhe kjo është mënyrë e jetesës së Adonisit dhe Teutës së bashku me të dy vajzat. Do të thotë, vaji kokosit në bazat ditore për minimum 3 ditë. Minimum 3 herë nditje përdoret, po mënoj kaja prej që ka lindë, po ndohet në likur coj, alos s'ka prej kas një krem tjetër. Për pos vajt kokosit edhe plus asoj, masi që përfundon ja ljubën për me hangët. Kështu që, unë i këm bot gati do drejtëza, që të sa me bo pak ma të sheshme për shambull tostin, krej që ka mune me bo. Nëse kimi qitë që të i këm grincu pak hurme, nëse kimi qitë hurmen, atëre mësi qitë mjallë të heq, veç mune është mi qitë hurme, që të se hurme është edhe e ushqyshme shumë, edhe e ambël. Edhe shumë e mirë për shëndet. Shumë e mirë për shëndet. Mirë për hurmen do të flasim tjetër herë, edhe po ashtu do të flasim edhe për drejtëzat edhe për bananet. Okay. Tani mund t'i... Qecë me në drejtë, po më rep se jo. Se që shtu, tani moj pak Adonisin. Puna përbasht është edhe më e mirë. Që ashtu, që është shumë bukur. Unë është tani me kombinu dhe bananet, po, që të kina dhe bananet vogla. Që t'ja ti bananet, unë e pipi po bakoj me drejtëza, se drejtëzat shumë i du, si do mos mazi është edhe koha drejtëzave tash. Koha drejtëzave tash, ve sigurane mi marë sa ma bio, pa pesticida, pa pesticide. E, dhe drejtëza normal duhet mu pastru mirë, me ulan mjaft në unë. Unë i qesë edhe ufëm, se ufla bagi. Po, ufët bardë, si do mos. Po, që mi ahek të gjitha pesticide. Nëse dënë pak me drejtë shien, për shambull qëto që skim hurme. Po, me mjaltë. Unë me qitë veç po. Pak që shtë një lukë mjaltë. Edhe. Edhe për me bo icing on the cake që thojnë, krej që ka mune me bo është, një ashtu do ara. Do ara. Edhe, ara është, po ashtu e shëndetshme. Shumë e shëndetshme. 3-4 3 deri 5. Po, ara edhe e mbron zemrën. Qashtu? Tash, shumë bukur. Kjo është një recetë shumë e shpejt, shumë e mirë, po, si tha dhe Adonisi, që mund të përgoni vezë me vajtë kokosit, mund të përgatitni edhe gjellat ndryshme, mund t'ja qitni edhe salatave, se e bën shien shumë të mirë. E kur ja qesë une salatave, i qesë pak susame dhe e bën pak krokante salatën shumë mirë. Tash më tregoti këtu, ki turmerik. Turmerik, po. Po, për cilin do t'klasë. Për diska që akum grivet, po, edhe për turmerikun këna me... është mirë po, për bisedu. Po, do të flasim në njërën gastorjet e ashtë. Qëto dy produkte janë në nivel krej tjetër prej produkteve në masë të jo. Kjo ka kamera? Kesh një herë? Adonisi nuk përdor pasta të dhëmbe, por që sa vjet i lanë dhëmbët me turmerik edhe me... Moj me thonë, lirë është ma shumë se 8 vjetë. Ma shumë se 8 vjetë një përzierje e turmerikut me vaj kokosit i jep Adonisit shkëlqimin e dhëmbëve, pa asë një post, do me thonë, sa që e turmerik t'i këtë? Turmerik, për afërsisht, unë e ka me tamin që të foljëm edhe në misionën për taminin, gjithë po. Vëzhë e fitë në taminin e vetë. Unë e nështë ta 1 gram, 2 gram, varsisht krej, në erë ki pak ma pak, unë i përdore të kapsula që i marë gatshme, po. Turmeriku, për mu ekstraktu ose mi marë të mirat e ti, është mirë mi acit veç një kokër të biberit. Pa, kur ka përzimet biberit zi, tërmeriku, atëherë reagon shumë në lirimin e përmbajtës të soj. Edhe sa lukë kokës? Edhe mu i me marë tash një lukë të vogël të kokosit. Edhe ti këtë pas të themi, kështu e bërë në baza ditore, apo e jo, pregatit? Jo, e pregatit një herë që shtash të demonstrojë shumë të qëtu, se me thonë në gjë kapsurje. E kim qëta. Qështë që të vaj kokosit. Me turmerik keni kujdes, se është edhe ngjyrë që e përdori në ushqime, dhe të tëtë mundet më bo shumë e lasë njeri me turmerik. Tëtë më së përdori një peshkira, dhe shpaloma, edhe nasi që i lani dhëmbët. Ngjyri si që peshe, kjo ka të doli, po në shëndrojë tash në pas. Dhëmbët. Se du me të bo më atë langshme, veç që edhe pak vaj kokosit.
Ta e ku mësu, e ku pata parë një herë një dokumentar. Mas ne i ku mëshyre edhe disa videos në YouTube. Mas ne i ku mbo dhe teste edhe vetë. Edhe si pas ledzimeve, disa ledzime, informacione që i ku mlezu, ku mhas disa herë në te. Edhe thash pëse mës me provu. Këtu munën me përdor kreativitetin. Unë nuk kam problem me shqisit të shijes. Dhe me thonë vajnë e kokosit dhe du shumë. Madje as turmeriku nuk kam pengon të ashe edhe pëse është një edhe. Po, që kjo për dikon që veç e ka fillu, dën me provu këtë pas mund më konë shumë eron momentin që i landëm me të se është shije e nëse ka shije në mintit që i zakonisht jo i mësu. Bravo, mirë që përmen e mintin, se do është ta veç me shtu që mundi me marë ekstrakt të mintit natural 100% edhe i shtoni disa pika, 4-5 pika, momentin që e përzini që ta keni ma letë. Që ta keni ma letë, momentin që e përzini qëto, me ekstrakt të mintit, e momentin që i lanë dëmë të është në djenjen njëjtë si pasta. Me ujë pa ujë, se ka pasta për shemull që i përdor pa ujë, ka pasta që i përdor me ujë. Kisha thonë pa ujë, unë e përdori gjithë pa ujë dhe me thonë mundona me miladhë dëmë deri 2-3 minuta, kom brushin elektrike, pak një pëllesh ja ndo me këtë formë të pastës edhe mas ne veç e shpërlaj me ujë. Gjithashtu sa e natin folë për dhëmë, vaj kokosit, nështë ta e keni metodin ti me sigur e keni. Është qujtë për para oil pulling, i kanë thonë anglisht. Oil pulling, këj që kam bo, është qëtë me më nxez, kërë së kam pas po asta me lo dhëmë në kohë në atë vjetra, kanë marrë një lukë vaj kokosit e kanë shtinë në gojë dhe veç kanë figu me shpërlo gojë në diri. Në herë është krejti në dyrë në gojë, mas ne ajo kanë dalë ty i marrë kitë bakterjat në gojë që në më lidhën gjatë natës, kanë dalë shëndrohet prej vajit në ujë, kur bëhet krejt e letë si ujë, atëherë është koha për me pështu jarë. Zakonisht do të mes gjatë 15 minuta dhe 20 minuta. Është shumë efektive për me mbajtjen e gojës, të ndihmon edhe mishin dhe dhamë shumë. Atë dishta me thënë që është shumë e mirë edhe për mirëmbajtjen, sidomos, po, sidomos kokosi përdoret edhe është përdorë për para, kur ka qenë në munges vitamina C tek piratët, është përdorë për smundjen e skorbutit. Për shkak se piratët e kanë pas kryesisht ushqimin e ndenjur, pa vitaminën C, pa perime dhe pem, të cilat kanë mujtë me ashtu, është përdorë vetëm mishi dhe vetëm peshku, është përdorë kokosi dhe kur kanë shku në përrujt dhesa, se ndi parë që e kanë pas, e kanë pas me e thy kokosin edhe me hangër për shkak të mishit të dhambe. Mishë të nderuar, ishin këto dy receta shumë të mira, një këshill shumë e mirë nga Adonisi dhe një recet shumë e shpejt, shumë e lehtë dhe shumë e shëndetshme, ndërsa ne me Adonisin përsëri do të na shihni në studio. Miru pafshim! Miru pafshim, faleminderit! Throwing all dirt all on my name, 'cause you knew that I knew that I knew that I called you up. You've been going round, going round, going round every party in LA, 'cause you knew that I knew that I knew that I'd be at one. Oh, I know that trance is karma, perfume regret. You come in thinking about when you were mine, and now I'm all upon ya. What you expect, but you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hit a thought of me with someone new. Yeah, you just want attention, I know from the start. You just making sure I never get it over you. You've been running round, running round, running round, throwing old dirt all on my name, 'cause you knew that I knew that I knew that I called you up. Baby, now that we're, now that we're, now that we're out here standing face to face, you already know, already know, already know that you won. Oh, oh, oh. I know that trance is karma, perfume regret. You're coming thinking about when you were mine. And now I'm all upon ya, what you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hit a thought of me with someone new. Yeah, you just want attention, I know from the start. You
dress is karma, perfume regret. Coming thinking about when you were mine. And now I'm all upon you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just see the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I know from the start. You're just making sure I never get it over you. Yeah, you just want attention. Po shkon zemër? Kogja mirë. Kogja mirë, bravo. Ja, kom mirë se o mësua dhe ona. Mirë, mirë, nam, nam. Tash pe para me nëj, Jonul do gjyshe në për koltuqe, edhe kur ki thon ti, zdi me bo me hongër, u qyqe... Pas ka me net pa martu. Po, u qyqe pa do mu martu i bina i kushe me rëtok, shtu? Kushe me rëtok. E merë na i burë që din me gatu. Normal. Përshëndetje shikues të nderuar, nga unë sot një këshill për personat të cilët kanë yndyrë në gjak, e cila përgatitet nga thjerrzat e kokosit. Por, para se ta fillojmë të përgatis këtë këshill, dua t'ju tregoj se si duket një are kokosit. Dhe thotë, kjo është shumë e mirë, kjo këshill, kjo recetë është shumë e mirë për personat të cilët kanë yndyrë në gjak. Dhe zakonisht nëse ju kanë ngritë yndyra dhe jeni duke marë terapin për yndyrë, atër kishtë qenë mirë të merë në edhe këtë preparat, i cili ndimon në ulljen e yndyrës në gjak, duke shku nga jo për vlerat ushqyese të cilat i ka ara e kokosit. Ajo përgatitet në këtë mënyrë. I merë një dy lukë plot, thjerrza, të kokosit. Kësaj ashtoni një gotë jogurt. Dhe këtët e përzini mirë. Dhe fitoni një shuj të shishme dhe të butë, të cilën duhet të amerni në mëngjes 30 minuta para mëngjesit, du me thone esu. Shikues të nderuar, ishte kjo këshilla se si ta përgatisni një preparat për yndyrë në gjak nga thjerrzat e kokosit me jogurt. Deri në emisionin e ardhshëm, unë ju përshëndes duke ju uruar gjithë të mira. A keni menduar ndonjëherë çka ju mungon ushqimeve tona? Mungon elementi magjishëm që ju jep shije gjërave. Mungon kujdesi veçantë nga njerëzit tonë për tryezat tona. Dhe më rëndësishmja është kur shef fytyrat e lumtura të familjes, kur e shijojnë ushqimin e përgatitur ndryshe. Vaj, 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 gishtat me kajmar, zdo ushqim e flojnë, shion për me rak. Vaj, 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 gishtat me kajmar, kur gatuj me flojnë, Lojl, shion më mirë. Just a midday sun. Work hard. No matter what you do. Stay cool. RC Cola. Din dritare pse je tu i mendu. Ty ka marrë një këng me ta këndu. Din dritare thuaj që më do. Derën hape shpirtin të ndëgjo. Nuk shkoj pa ti pa moj ata sy. Rok të arta buzën si qërshi. Hëndir hëndryktare po të pres. Lëmë turisti këndojmë derin më nxes. Ciao Berto. Të
përfishtuar supës nga domatet, një notë për krye, këtu është Vegeta Maestro Borsi Jok. Me pak imaginat, deri tek krejtësia e madhe. Për të shtuar prusketave një notë të bërë kryer, këtu është Vegeta Maestro Huder. Me pak imaginat, deri tek knaqësia e madhe. Për të shtuar patateve të pjekura, një notë të bërë kryer, këtu është Vegeta Maestro Curry. Me pak imaginat, deri tek knaqësia e madhe. Për të shtuar gjellës me perime një notë për kryer, këtu është Vegeta Maestro Speci Kuqi Ambal. Me pak imaginat, deri tek knaqësia e madhe. Adonis, apo bjen zemër miqëqyr? Pa tjetër. Në qëpar situate patriotike perpendikulare jënë këta dë? Vesë pak të fulleras pak. Hajtë fullerate, hajtë fullerate. Ika une që. Hajde të pëllirate? Jo, lajko e buna, unë e shkitoj kështu me vetë. E posh, pak a shumë. Te, a mund të ma fik dikush furën një lutëm? Që s'pa nashin e fërgun pak, a mund një ditë qaj qëtë? Kryp, biber, dhe të cakun pira dhe t'ja shtoj, sa t'i skuqur. Ta janë të zirë, por e vetë t'i hapim dhe ca në gjyrë. Ja, të përzim që shtë që me hi e a e s'pa nashin. Dy herë ki drejt me pyt a për ditën atje, se... Dhe s'po du me pyt, se... S'po do në me pyt. Po kalzu shumë, shumë mirë, shumë e sakt në fillim, më ka sfjegur në një fantastike. Mëse djek s'po naqin. Po qa, më falë bre, Adonis, falë bre. Kalzoj bre, qyre bre. Si një kshim shtë dvogër. Adin si, adin ata fmi të lasdrun. Po, kujdesu, se më dok pas po. Që e tash rep. Aha, aha, aha. S'po naqin djek, s'ka më vlera, kështu që... Kur s'ka vlera? Mi këshil që të shpejt. Shpejt, hajtë Adonis. Apo kalojnë anë i gjiri? Po, po, ta shojmë tash ku e kemi nitën, qëpar? Befasuës, a? Për shëtë djetë i nita. Qështë për duken perimet e nitës? Mirë, mirë, së këtu me bukër, bëndohet. Edhe këgja recesë. Pas ke fërgu pak ashtu, a? Po. Orizin me gjallë për bëna? Po, i këtë që gjallë, që të shodhe pak. Jo e shumë kishe pëndirë, ta marë që po marë. Normal që pëndi, që ratje ku e kom kolegun profesionist. Mirë, mirë. A ki nevoj, po? Qëto gramazha, ne për recete gjithmonë një të shkru me gram. Po. Po, mendimi e më personal është që karejt e përpetoj një par tahmini edhe me tahmin se cili e bënë shprejit. Edhe, a din pëse se se cila familje e ka shien e vetë? E vetë. E formën shien e vetë në bastë të kryesisht kuzhinës që e pregatit nana. Që është? Pra ndaj nuk mund është imi thënë që te një lugë, se ajnë ashtë ta ka qef mi qitë vetë gjysë luge. Ose ka qef mi qitë një luge gjysë edhe e bënë shien në basë të familjesëve. Edhe, ka njerë që lënë, a ekipa që është që lënë ka njerë, një kryp, që së është i njëllë të heqë, që ti qitë, që ti atë të ri lugë, se është kështu që gjithmonë duhet... Kjo veçan edhe aromën në gjithë shtëpi, për mendim të temë. Absolutisht. A kjepo, kur hinë të dikosh, shkon nëse musafir, ose shkon të dikosh i joti, e përmban një farë arome. Se cila shpi e ka njërën e vetë. E ka të vetën, po. Shumë bukur. Edhe ajo ka shumë ndikim edhe në shien tonë që farë ushqim nga pëlqendo. Ne kom bo një farë analize me vetën, shambull, unë i prej lëkumave të shpisë, po të s'kom mujtë më shpur. Edhe jim nojnë me analizu. Po, shumë. Des. Des mas lëkumave. Edhe e këna po astradit gjithë dille me hongër lëkuma në shpi. Kur jim nojnë që jim rrit, jim pjek, jim nojnë me analizu që të fakt pse, qka është puna lëkumave që unë e s'muj... I bindën kom qenë që s'muj një rruba të vohë. Se pa e lyme diqka lëkumi, së shkën të poshtë. Kretë është puna të aroma, gjeri. Të aroma. Ma ka kriju prej thmiris, do me thonë, ku gjdo vikend në familjen të onë jenë përgatit lëkumat, edhe ajë ambijinë të mas një bënë vetën, ku se cili ullët në tavëllin, familjarë... Ato dhe ishta me e përmend. Për shkak se që ato lëkuma e kanë bledhë familjen të djelave. Se këtyjnë e ditve tjera, gjithkush në përpuna, në përashto, mirë po e djela ka qenë e djela familjare. Edhe ajo ndjenja e ngrosit që të japin familjarës, sa jep gati kërkush. Pra ndaj lëkumat, ose fitet të djeleve, këto e kanë një...
Ose na e pasol, edhe na e pasol në shpis. Jam i knaqen se këtë tradit këna ku mujt me, edhe pse kam jetu në Angli 23 vite, gjithë këna mujt dëqysh me majt. Edhe jem këtu në Kosovë, ta fjetoj me, vajza edhe me, të utën në Kosovë, edhe ende e vazhdojnë atë tradit dhe një që ku pas në të miri. Bravo. Knaqësimat madhe nuk ka. Bravo, nuk ka knaqësimat madhe se sa djela me qenë në rrethin familjar. Është ndë njerë kur të humba jo e djele për shkak të disa obligimeve. Krejt java të shkot diqysh si... Mrat, shumë e vërtet, shumë e vërtet. Për ndryshe ju përgëzaj, shumë mirë për dukeni. Shumë mirë për ju shkot. Dere në shije mas ne... Ta shojmë, pas taj. Ritafohemi. O, ti fillove me... Shikimin, kështu. Se na jemi gazetarë, dhe gazetari... Gazetari, që, ato... Njënën prej përgjigjeve e ka, në fund tjetës, do me thonë kur? Pa, i po menoj ma bukë, që shtu më kele. Se? Pse kena bu bu krejt Gjakovar? E ku arra, pa, s'di pse, s'ko arsye, po... S'ko arra, Gjakov. A guxoj unë për shemëll me vendosë për dekorin? Po, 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 qatë dush. Se po më pëlqen ma bukët me duke që shtu. Po foli, kërgjë? Ti vendo se që është ta mërmenja ty? Mendova që është më bukur se... Ti edin. Po shije që është pje knej edhe knej. Shpirtin artistit e kongë. Për ato e dim? Po, të kuzhinjerit, rënov të baba që të kam su... Që loj vëllë një shpirti bashkë vendosit tu. Në kini rëthu. Ma më kini gjithë tuj, gjyna pi Gjakove vetë. Këtë jetë në gjithë vetëm. No. Kështu, a? Jo, qa? Jo, e ko gjo s'ke të full t'avë, veç. Erdë njona kështu, adin si prej korë në pja gjunë. A ne veç asë njëherë, veç njëherë kom vetë. Këtë veta, rëtullo. Po, rëtullo, që unë pilo një kështu një ashtu. Pyë plëcoj dëshirën dyve. Po, zemër? Se na do me thoni kena kry krejt, veç... A, bravo. Dhe gjo, kuzhinjerët e mirë, ty pregadit e ty provu shkojnë, a o që ashtu? Gjithmon duhet me provu, a është mirë, a e ka shije në slavë. Po, dhe i stash gjysën e hungra, po. Mirë, po, kjo mund të mos vlej për nitën, nita mundet me shku me provu se pas kam jaftë. Edhe... Që tje pjata po përfundon, para se me përfundu komplet aranjimi, ne e dëgjojmë edhe njëherë Albi Gjepër. Shpirti më kam betur bosh, si kalohet kjo trishti, do t'im lehë njësa shok, deri vonë e do të pi. Dikush gotat imbush plot, dikush luan me gitar, dhe u pas e vite këti, kemi kone pa u pa. Falen do ta ma, do ta njegu zjar, si atër kur jemi pa të dy, të dy. Falen do ta ma, si atër kur jemi pa të dy, të dy. Shpirti më kam betur bosh, si kalohet kjo trishti, do t'im ledhëm njësa shok, dhe rivone do të pi. Dikush gotat imush plot, dikush luan me gitar, dhe humbas e vite këti, kemi kone pa u pa. O,
zjarë, si atëherë kur jemi banë. Të dy, të dy, balem do të amanë, do të diegu zjarë, si atëherë kur jemi banë. Të dy, të dy. Si atëherë kur jemi pa të dy, të dy. Valen do të ama, do të një guzjar. Si atëherë kur jemi pa të dy, të dy. Para një kohë në hotelin Sirius u mbajt një mbrëmje me familjarë të dëshmorëve, me fëmijë me autizëm dhe me Down syndrome, dhe për ta kanë gatuar disa nga shefat më të mirë shqiptar, praktikisht ambasador të shijes shqiptare. Praktikisht janë një grup shefash të cilët shkojnë në përbot dhe organizojnë mbrëmje të këtilla me shije shqiptare. Është një nismë e filluar nga shefi Sokol Prenga, e së bashku me disa shefa tjerë nga Gjakova, nga Gjilani dhe viset tjera shqiptare, shkojnë dhe përgatisin gjëra të ndryshme, mirë po autoktone shqiptare. Një mbrëmje tillë ishte në Sirius, ta ndjekim. Lëvizja kulinare shije shqiptare e nisur 2 vite më parë në brëndësi të saj përfshin 4 anë të kurnizës së gatimeve shqiptare. Historinë e lashtë, përvojën ndër vite, pasionin e pashterur dhe trashëgimin ndër breza. Për të sjellë traditën e kulinarisë shqiptare në formë bashkëkohore të gatimit, shefat shqiptar të kuzhinës me përvojën ndërkombëtare Sokol Prenga, Faruk Neziri, Përparim Babalia e Nezir Gashi janë bashkuar në nismën shije shqiptare. Këta shefa të kuzhinës nga të gjitha trevat shqiptare u bashkuan edhe në Prishtin me rastin e shënimit të vitit mbarë kombëtar për Gjergji Kastriotin Skënderbeun, ku morën pjesë edhe krerët e institucioneve të Kosovës. Në Prishtinë erdhi edhe shefi i kuzhinës, pasticieri Sokol Prenga me 31 vite përvojë, duke filluar nga Tirana e më pas në Holandë në Greqi. Prenga është promovues i kuzhinës shqiptare që nga vitin 1999 në Itali, Finland, Izrael, Rumani, Turqi, Kroaci, Zvicër, Poloni, Gjermani, Maqedoni, Belgjik e shumë vendet të tjera, për t'u aktivizuar së fundmi në shije shqiptare, duke qenë kështu edhe njëri nga themeluesit e saj. Ne kemi fillu një vit para se me shku në Grandh, kështu që na është dash një punë prej mëse 12 muajsh përgatitje për me fillu si thosh aktivitetin e parë. Mandej kemi shku me çdo 3 muaj, 4 muaj, 2 muaj varet sipas kësaj. Kemi fillu prej 2 vitesh e ca dhe mendoj që lodhja do t'ja vlej. Do t'ja vlej sepse po promovojmë një pasuri shumë të madhe, që nuk e di pse na e kemi lënë pluhun. Duhet me ja hek pak pluhunin, se si ne nuk e kemi promovu më parë, ne shqiptarët vetë, nuk e kemi promovu më parë këtë kulturë. Ata janë shumë dhënë mbas shijes, e gjeni interesant dhe shumë shijen shqiptare, të gjithë gatesave shqiptare, dhe surprizë për ta ka kanë gjithmonë. Edhe për gazetarët vetë dhe për televizionet cilat kanë qenë prezent. Ende gatujmë shumë shnetshëm, pra ne ushqemi shnetshëm, në kuptimi që nuk përdorim, ende si popull nuk përdorim shumë prodhimet konservume, pra ne ham shnetshëm si popull, dhe kemi një lojshmëri duke kombinu shpesh produktet e mishit me ato me gjelbrët e me zarzavatet e perimet e kretë. Në mesin e shefave të kuzhinës, i cili është pjesë e nismës shije shqiptare, është edhe Faruk Neziri, i cili ka një përvojë 30 vjeçare në kuzhinën italiane dhe mban titullin talenti italian me përsosmëri në botë.
Sinqerisht, arritja është e papritmas. Mirë po edhe njëkohësisht kemi patur për të e përpunë edhe mund të arrim edhe deri të kjo darkë që do të matë sonë të mprishtim. Kemi lëviz në shumë qitetet rëndësishëm të Evropës. Shia shqiptare është një fuqi, është një pozitivitet shumë i madh i gjithë neve që bashkëpunojmë edhe apim kontributin tonë pavarësisht se atë vogël atë madh kryesorja që të hecë për para dhe të ekzistone për shumë vite, po edhe për gjithë madh. Përparim Babalia është tjetri shef i kuzhinës i cili për vojën e tij 20 vjeçare në restorante të ndryshme në hotele si në Gjakov, Francë, Poloni, ka vendosur që ta vënë në funksion të promovimit të kuzhinës shqiptare në botë. Si vlerësues dhe promovues i kuzhinës shqiptare, Babalia ka filluar prej vitesh si në Finlandë dhe në Poloni. Njerëzit jo që kanë prit me dashamirësi, po kanë mirëprit me shumë emocion, sepse gjithë dim që kemi një traditë kuzhinës, po nuk i kemi pas një dokument të faktun, apo s'kam pas një lloj patentimi të ushqimeve, produkteve shqiptare në tansi, dhe më dhonë, aty ku prek teritori shqiptare, dhe më dhonë, në Gjedoni, Maltezi, Shqipëri, Kosovë, Qamëri dhe Lugin për Shreves me Dvez dhe Bojanas. Po ne kemi po një dashamirësi nga shqiptarët e diasporës, nga shqiptarët në Kosovë, nga shqiptarët në Shqipëri, dhe gjitha ato të teritorë ku prekit Shqipë. Pas Prishtinës, është kryeqendra tjetër shqiptare që është Kupi, dhe aty do jetë Darka Radhës. Jo rastësisht në fund të këtij materiali e lam pasticierin nga Prishtina, shefin e kuzhinës Naser Gashin. Përvoja e tij në fushën e gatimit daton që nga viti 1992 në pasticeri në shtete të ndryshme si Sloveni, Angli e Francë, ku edhe ka kryer studimet. Gashi është themelues i Akademisë La Ganage në Ljubljanë, ku edhe jep mësim dhe kurse të ndryshme pasticerie. Gashi kësaj radhe ka ardhur në Prishtinë për aktivitetin Shije Shqiptare, ku edhe ka zbuluar diçka ekskluzive për Radio Televizionin 21. Ai me slotësh rrëfen për fëmijët e Prishtinës të cilët kanë qenë frymëzimi i tij për recetën të cilën pretendon ta bëj trend të kryeqytetit. Në fillim e kena qujtë surprizë për Prishtinën, është ëmbëlsirë që ja kam vu emrin Doruntina. Është ëmbëlsirë ka vërtet normal që ka çokoladë që nuk kështë e trojeve tona, po është janë disa gjonat që disa vite kanë veprun mu, për shembull, thmin kur isha rrugës të shit verës gjatë pushimeve mjedra. Bëth mi rrugës të shit mjedra, të shit lajthia me shmimet qesharake, e këmë dosh me bani një mëzirë me këto lënd para që rritën trojet tona, e në doshta marrin një ditë, marrin shembol kuzhinjerat, pasqeqerat tonë, të shtin në mëzira, në përbënet të mëzirave tona këto lënd para, ata thmi që i shesin ato pëmë, nesër me pas mundësi, me mujtë me pas një tarnën ma shumë, e me mujtë më shkollu e me shku për para. Pavarësisht përvojës së tyre ndërkombëtare, këta shefa të kuzhinës nuk kanë harruar të vërtetojnë kudo që kanë qenë se prodhimet e tokës shqiptare vlejnë dhe se me to mund të gatuhen specialitete të mrekullueshme. Koha është tani që të aftoj Adonisin, hajde Adonis, se që të dy recetat kanë përfundu. Afro ju, ofërsh recetës tënde. Erë momenti. Fal një minut, të ashti shkote Nita, hajde afër ditë këndej. A mujmi të fundi kamë? Para prakisht, du vesh me cik që normalisht shia është shumë relative. Shuj të ashtë, Adonisi po folë, bolë folë e ti. Të shioj pak. Një ljumë i ti. Mas pari patatën. Rëhuna! Këpërë qare vjote! Tortur është për mu më më thelguen. Nëse do nëmë torturu, vishë
Më shërë ma gojë, dhuj. Mirë ka pak munges të kripës, me tonë drejtë. Nuk i qita shumë, se unë e zakonisht për veti nuk ka kryp shumë. Po që donë të ashtoj pak, amë donë. Kësa në fitorë. Po na që mirë, po pak ma shumë i bomë se që është dashtë. Më thonë në jëmë shumë delikat. Detajist i madhë, se në të më shumë, që veç pak që të përmarë. Shko jeta me detajist, Allah. Pes kisha folë, ba mosh. Pa mundin e përgatit edhe vetë? Qështu jo, kur? I mirë shumë. I mirë shumë. I reshtë të mënë, po i kalon një kosisht edhe lëngjit më rënë salmonit. Pak ma shumë dështë ta kryp kësha përdur. Edhe aty, a? Edhe në salmon. Të e posë varasyn shëshqiptar, hojnë aki, pak që ma shumë. Po, unë e hama pak dhe që ato. E, po t'i kërë. Unë i sapin vetit, po a dyqysh. Me gjithë atë... I kom lënë ato lënë gjithë brënda, se ty... Brënda. Jo, me gjithë atë, unë e kom observu shumë kritë procesin, edhe për mu nuk është veç rezultati i fundit i shijes. Po, është edhe pregaditja, procesi i pregaditjes. Dhe me thonë, kishe shlif, bravo t'ko. Fa ndihë shumë, a e meritoj fitorën, në dy onë t'a lëmbo. Shujta, shmeti, shujta! Ka dole, dy onë t'a lëmbo peshku, edhe kësui, edhe kësui. Dy onë t'a lëmbo peshku. Peshkin, peshkin! Falemi shumë bukur. Shumë mirë. Hajde ta shkojmë te Nita, Nita, diçka ka Romazun. Jo, mëre çore. Para se të filluam do nisi po të festy. Mirë është. E i kënaqur? I kënaqur shumë. Me duken me boz fjalëve që tha më herët që çka ka veprum kuzhinë, është shumë mirë. Do të thonë, pasi s'ka ditë hiç, kjo bilet ti për mirë. Hajde, do nisur na. Mos ta kryepi ka qitë një fushë. Si pike, por veç pak ti provoj njene përimet që të kom qef. Shumë mira. Pak ma shumë i ndyrë se që preferoj, po shumë mira më përgjësi. Likurën nuk e ha. Filja pjeshku të bomi të mënë. Nëllimesa të mënë. Ma kujti pak ma shumë. Se spano që i djek ma ka frish pak njeri. Po të kam zhej. Kështu që orizin s'pe provoj hitë si gjallë, po nuk e konsumoj. Po, në përgjësi kësha thonë, për mu, për shijet tem, është kjo, po, i kësha thire dhe tjertë, me morë. Kjo s'po atrasin kërkën se ti e ashto. Shakime pota, shakime pota. A, Gjakov, kërkuj folje. Kjo i ta zdeni, o qëto ashto. Tha, Albi ta pëse më thirë në thamo, heq. Unë e kumë, i kumë një mua, saj në po. Po, kjo mësu që aja me fitoj lojnë. E, nëse i ka një mua të repo. Qysh, unë asë një nuk u vetë, a i jamë, hetë onë. E, dhe në këto qastet falemderit shumë, Adonis. Adonis, falemderit. Në këto qastet... Vale, pëse pithu në këto qastet falemderit, Adonis, shumë unës përdu mi thonë falemderit. Unë i thamë, më si thamë shti, unë i thamë, edhe u i dhnu një një që më kuku bre nojnë. Shumë. A ju kom thonë bre që është si pëmi i lasdrum, si pëmi i lasdrum, pa ta përmbyllim bashkë. Pa përmbyllim bashkë edhe ti paralajmëro Nitën që kena mi që Nitën atje me i tërhek zarpat. I farë së më hungë, nëjësa? Ja, me më hungë. Misë të donëshu të emisionin. Kom, si përmbyllë edhe kom emocioni. Jo, pëse më një ujë. Ka emocioni e vladi, nërsa në këto qasë normalisht duhet aftojmë Nitën që të përzgjedh njërin nga zarpat ku që ndronë të shkruar dhurata për kuzhinjerin e saj. Nita, ti e përzgjedh dhuratën për kuzhinjerin... Fituesja e këti... Po, fituesja. Falë një veç një fituesja. Se di parë, zitë ma bëjshit Nita zden. Nita kështu ashtë të që e një kapitoj. Kështu që ka shonë sa mu martu, me një recetë. Po, e mësova një recetë. Që ashtu. Hajde, Nita. I ki, dhe me thënë, komplet, sa zarpa janë?
5, 6, 7. Shtone, qeni, hajde qeni. Ta shohim. Shtëpia e lodrave A. Hajde këto. A i martum? Po. A ki bebush? O, e kemi një arush për bebushin tënd. Edhe përshëndesim zonjën Dita, se ajo e menaxhon dhe është pronare e shtëpisë së lodrave. Ky arush shkon për bebushin tënd, të shikojmë. Viola. Për Violën, një mpuq edhe një përqapim shumë i ngrohtë. Mirë, po... Hadi mëri që tu, hadi mëri si edhe ti hi me mërë ti qka, hadi mëri, hadi mëri, hadi mëri. Miqu afërditën. Ndeta, banë Miqu, cila është aja Miqu ndeta? Ja, ti nuk përzgjedh mu, e u kryaj mu abet. Vëq Miqu afërditën bësh të shpia Hitzbank. Jo, të, o, që është në përzgjedh të më pandi mu. Jo, leja Violës është ajo. Ja, na, na, din qka, ti një me i ki flok të shkurta. Mirë po. Këto mund është me e përdojt qysh dush. Kjo është durat e Tehnomarketit për ty zemër. Se na nuk kemi qef me nadal kuzhinjerët të cilët jonë mundu edhe të cilët mundohen në përbendet e vetat punës shumë me nadal dërthat. Edhe unë i kom qef duratat e që ata kom qef edhe me dhonë durata. Për ndryshe, për kuzhinën e hotelit Sirius, kjo shkon të kuzhina juaj, edhe i ajepni shefit të kuzhinës për me e vendos, është për hotelin tuaj, për ushqimin fantastik që përdoret aty edhe që përgatitat edhe për shërbimin fantastik që e keni. Bravo i qoftë. E juve dyve mërëltime, se gati sa skojte, është pjata e diçka po zihet, kjo është shenjë që ju keni punuar nga një pjatë, e keni mësuar nga një recetë sot këtu, dhe e ki kujtim tu e kom botë mirë, ish pak spanaqin e kom dikë. Po të buë mua betë, të mundu më buë i menë, që më aty më kësh pas dikë. Atë isha më s'fol shumë. Së mëj marë më s'fol. A, banë mi marë salmonin mi qitë tunë i marë në vetë. Jo, se ka kush e hanë, për ndryshë. Po, na, tja, di që edhe une kom një pijet Gjakovës, që shmërë me t'avonë. Ma ti ki bol, ki peshë, unë du më troqë. Jo, ti s'po troqë, se ti duesh muskuj. Ti duesh me shkute Hit CrossFit dhe Adonisi. Me njerë u mërzita, asë i thash përso ma hek bërë, ku në thatë tre mujë, shkoj mua. Halo, pa janisi më ka shkoj. Se qa menove ti, për tri deta? Pash dhe shkoj a i javë, se qa që kom motivun, mas në javë, në ata mila. Ja, me rrugë të gjata, e, me rrugë të gjata e kemi edhe ne, dhe prandaj, këto momente do t'i zgjasim edhe pak, dhe t'i japim edhe dhuratat e emisionit tonë të mbushura me produktet të Podravkës dhe të Floilit dhe të Fluidit. Shikues të ndërruar të emisionit që ka pozije, mirë si kemi ardhur në kuzhinën e Hotel Sirius, përkatësisht në kuzhinën e restaurant Hera. Sot për ju do t'a pregatisim një file levreku. Për t'a pregatitur një file levreku, na duhen këto perime, domate e zezë, kungulesh, speci gjelbër, speci kuq dhe qepe bërë. Së pari fillojmë të grim perimet në kubzat të vogël. Nuk duhet me arru një fakt që se cilat perime duhet fërgohen veç e veç, arsyeja se nuk zirja nuk bëhet të njejtë. Hedhim pak vaj ullirje, por i hedhim specat, i hedhim kryp dhe biber të freskët. Pastaj marrim kungulleshën, gjithashtu procedura njejtë, kryp dhe biber i freskët. Tani më specjat jenë fërguar masën e duhur. I hedhim këtu i vend gjitha bashkë. Vazhdojmë me kungulleshën, marim.
i përgojmë qepën dhe domatën e zezë. Procedura njëjtë, kryp vivet freskët. Atëherë edhe domatët e zezë dhe qepa jam përguar, i bashkojmë edhe këto gjitha prapë. Tani marim filen e levrekut, e edhe në baju lirë. Rëp dhe viveri freskët. Presim një minut, eventualisht një minut e gjysë nga sicila onë. Pastaj të da pusim furë në temperaturë 180 gradë. 2 minuta. Derisat pjeket peshku në fur, do të avem pregatitjen e aurisit. Edhe pak lëng perimeve, kryp vetë si freskëtë. Pak e zxalp. Peshku tani është pjekur, është gati për servim. I hedhim perimet në një rreth dekorues. Përshëndes të gjithëve, një jam Afrodita Ahmeti, jam në kuzhinën e Hotel Siriusit, në kuzhinën Hera. Sot dhe kem një recetë një kile salmoni, përbërësit e saj spanaci, patatinat dhe limon. Qesim ta vaj u lirë. Qesim ta kryp. Rrërë. Pasi 3 minuta salmoni u përguen tigan, tash i shtim u fur 7 minuta, 180 grad temperatura, tash dheri sa të përgaditet, dheri sa të bëhet salmoni u fur ato gati, na i qirojmë batatina. Pasi që i kina zi patatina 3 minuta, e edhëm të pak vaj e lirë. E edhëm patatina të këto. Ja, e edhëm të kërët. Kërët. Diri sa të nabohën patatina. Në një mërë të dovaj, spinaq. Ashtë jemi gati për servimin e salmonet. Thank you.
Adonisin, Adonis urdhro, faleminderit shumë edhe për mundin edhe për kohën që e ke ndarë sot me ne. Faleminderit shumë. Urdhro për dita. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ja, edhe dhuratat për juve dyve. Faleminderit shumë. Por i kam edhe dy dhurata për instrumentistët. Qysh e pati instrumentistit e amnin? Po mirë, dhe ti pas kemë marrë dhurata. Qysh? Murat Bajrami. Shuj, bre, se unë jem ka pujtë. Mirë, ma që kuhuar. A jam shel, kush gojën këti? Murat. Kjo është për Murat Bajramin dhe kjo është për... Mirë, në ushin, mirë. Mirë, mirë, a ta marrë për... Gjë e Gjagofi që ujëm. Edhe kjo urdhra për... kolegun tëm, dhe miqë të nderuar, deri sa s'pa murë fjallën kjo apet, ditën e mirë shihëm i ove zë që pjetën, papa! Qovane shiru ishin dhe të stani, deshi zoti me ty na tam zani, ti më thebe toku në këtë qele to, bashta kalojmë natën vëci shok, u betova vetën e Malkova, ishe bukur me të prek skudzova, si të kalën në do të kur fitan komor, vetë moj ti më erdhe në kraro. Ka falë sot i bukur roshe, da ma trupin dhe aroma, ti mos më fajsh sot se si dhe le. Ash mos t'u i ku i ka ben, se ku tere me të ikin dhe. Qobaneshe. Të stani deshi zoti me ty na tam zani, ti më thebe togu në këtë qile do, bashta kalojmë natën vesi shok, u betova vetën e Malkova, ishe bukur me të prek skucova, si të kalën në loto kur fiton komo. Ka falë sot i bukuroshe, ta dha trupin dhe aromën, ti mos më fajsh sot se si më le. Ti me mua prove vet, tash mos pitu i kam bet, se kur fere me të iki dhe. Qovanesh, se kur fere me të iki dhe. Qovanesh,